Do të prezentoj Gjergj Nikën, përshëndetje. Mirëdita, përshëndetje. Atyrt Hoxha. Dhe është një detaj, përshëndetje, dhe është një detaj që ka të bëjë pra me opozitën, për rëndësin që ka çështje të cilat kalojnë ndoshta për te, asaj ndasisë që ka politike, po që janë jetike, janë të rëndësishme, kjo ishte arsyeja jo për ta kthyer në debat apo në diskutim. Tani ideja është, si është pritur, Zdenika, një gjë e tillë në Vlorë, çfarë pritet të shkaktoj? Reagimi qytetar ka qenë goxha i lartë, por neve faktikisht neve gjithashtu në mbledhjen e Këshillit Bashkiake ajo kemi bërë të ditur që në shtator qytetarëve, në momentin kur bashkia ka ardhur për të kaluar ujësjellsin tek akumi. Gjatë mbledhjes së Këshillit Bashkiak ne kemi diskutuar pafund që nuk duhet të ketë rritje çmimi, nuk duhet të ketë problematika pa u kryer investime dhe pa e çuar atë ujësjellsin në nivelet e mira të shërbimit. Por, edhe pse ne kemi qenë kundër, pavarësisht, do më thënë, e gjithë forcat opozitare në Këshillin Bashkiak kanë qenë kundër këtij vendimi për qytetarët, edhe te kalimi i akumit, sepse ujësjellsi ishte me një debi prej 7 milion eurosh dhe u kalua te akumi me justifikimin për menaxhimin më të mirë. Asgjë nuk ka ndodhur që nga shtatori dhe deri në dhjetor sot që ne po flasim. Në realitet, uji nuk është rritur 34% vetëm kësaj here. Por nga 2019 deri sot që po flasim është rritur 100% tarifa e ujit. Pasi çmimi ka qenë 30 lekë në 2019 dhe në 2023 është bërë 16 lekë, do të thotë do shritur 100%. Në 2023 është bërë nga 25 lekë në 60 lekë. Në 4 vjet 100% çmimi. Erenti, atëherë ajo që neve na ka bërë shumë përshtypje në Këshillin Bashkiak, të cilën kemi qenë dhe e kemi kundërshtuar me ngul të gjitha palët, cili do aty? Cili do aty që ka një ndjeshmëri qytetare dhe që ka një ndjeshmëri për qytetarët pasi jo vetëm ujit, por bëj rritje të çdo gjëje, të tarifave vendore, të taksave, të absolutisht të çdo gjëje. Po, do të kaloj aty Zonika, po ta përfshim pak edhe zotin Hoxha, se sigurisht ta zgjerojmë edhe te këto taksat e tjera, tek qasja ndaj qytetarëve. Zonika, është konsultuar kjo vendimarrje sepse sigurisht janë atar këtu bashkiak përveç vendimeve të qeverisë. Presupozohet që bashkia është menaxheri i të gjithë pra halleve, problemeve, punëve, të mira, edhe problematikave. Kjo, para njerë unë i falenderoj për ftesën, ashtu si shta edhe zoti Nika, faktikisht për të thënë vërtetë ne në këtë qëndrim kemi qenë të unifikuar pavarësisht ndasive që mund të kemi brenda forcës tonë politike. Kjo sa i përket interesit të lartë që është interesi i qytetarëve, për të mos rënë në përsëritjet atyre që zoti Nika përmendi, unë duhet ju them që në vitin 2015-2019 unë kam qenë përsëri antar i Këshillit Bashkiak dhe në këtë rritje të parë që i është bërë tarifës së furnizimit me ujë të pishëm nga SHA ujësjellsi Vlorë, janë dhënë të njëjtat argumente që u dhanë përsëri tani në këtë rritje të dytë që i është bërë. Pra, u pretendua se me rritjen e tarifës do të rritej cilësia e shërbimit, do të mbuloheshin kostot, ndërkohë tre vite e gjysmë më pas, vi një rritje e dytë, e cila, ashtu si që tha edhe kolegu Nika, është 100% e shifrës të cilën qytetarët paguani në vitin 2019. Ndërkohë, çfarë ndodhi? Ndodhi që SHA ujësjellsi Vlorë është kthyer në një ndërmarrje e cila punëson militant Parti Socialiste, ka një numër jashtëzakonisht të lartë punojësish, është 420 punojës të cilët marrin rrogën në këtë institucion dhe unë nuk e di se ku futen këta, në qa godine këta zotrinjë në mëngjes paraqiten, sepse është një numër jashtëzakonisht i madh i cili natyrisht shton kostot për të ndërmarrje dhe normalisht duke shtuar kostot për të ndërmarrje, atëherë kjo ndërmarrje nuk ka më financa për të bërë investime që të rrisin cilësinë e shërbimit ndaj qytetarëve dhe rritjen e orarit të furnizimit. Këtu duhet të shtoj edhe diçka tjetër që këtë mund ta konfirmojnë të gjithë qytetarët nga ajo që unë do të them, ky qytet furnizohet fatkeqësisht vetëm 3 orë në ditë me ujë të pishëm. Se kjo do të ishte pyetja që unë do të bëja. Dakor, ju folët me numra për personel të shtuar, të fryrë në drejtori, ju e bëni si denoncim, po ideja është tani të kuptojmë. Vlora, që është destinacion turistik, madje kryeministri e rankoi edhe në vendet më të lakmueshme në botë, shumë mirë madje, se shkenari për gjithë ne. Po ideja është tani të kuptojmë. Nuk e rankon kryeministri. Ato janë disa statistika, të cilat gjenden shumë thjesht në përfaqet faqe. Janë edhe investimet, Vlora ka patur vëmendje në investime për arsye të ndryshme. Tani ideja është të kuptojmë.
sau në ditë ka ujë dhe kush janë problemet? Po, kush janë problemet që ka me furnizimin në ujë të pishëm? Sa është investuar që nga kjo rritje që ju e shtrit në ndër vite, ka patur progres, pra është investuar me tubacione, është çuar në... Zero. Kjo është zero. Po, Vlora ka është furnizuar 3 orë gjithsej, vazhdon të furnizohet 3 orë me ujë të pishëm. Një qytet bregdetari, cili pretendojnë që të vjetë në editën e turizmit vendas dhe europian, duke bërë propagandë të jashtëzakonshme, megjithatë ne nuk kemi kundër investime, ne nuk kemi kundër turizmit, ne jemi shumë të kënaqur që investitorë, sepse turizmi nuk është se e bën qeveria, turizmin e bëjnë operatorët turistik, cilët janë të detyruar që me kursimet e tyre, me impenjimi familjar të ngrënë struktura të cilat u shërbejnë turistëve të cilët frekuentojnë apo zgjedhin për të frekuentuar gjatë beharit qytetin e Vlorës. Unë do të thosha që këto lloj manovrash për të rritur barën fiskale ndaj qytetarëve, për të rënduar në xhepat e tyre, nuk e kanë rritur me asnjë minutë furnizimi me ujë të pishëm në këtë qytet, i cili siç thatë edhe ju, ka pasur një vëmendje të shtuar ndaj investimeve të qeverisë, por kurse si në ato bazike që është energjia elektrike e gjithë zona bregdetare, meqenëse përmendët turizmin, vuan nga mungesa e energjisë elektrike nga 5-6 orë në ditë. E gjithë zona bregdetare vuan nga furnizimi me ujë të pishëm, që është bazik për një qytet i cili pretendon të jetë në elitën e turizmit vendas dhe europian. Pra, turizmi atje vuan edhe për autobuz, për ta lidhur qendrën e Vlorës me atë, po mos dalin te kjo. To prap, jo, ne kemi ngritur këto probleme. Janë probleme të cilat zoti Nika mund ta konfirmojë, ne kemi ngritur gjitha këto shqetësime. Dua të di kur keni kërkuar, zoti Nika, për herë të fundit një relacion nga bashkia se çfarë investimesh janë bërë deri më tani, përse Vlora furnizohet 3 orë në 24 orë në Mosgaboj, pra me ujë të pishëm, që do thotë edhe në Vlorë ne kemi me depozita, sikur se ndodhe edhe këtu në Tiranë, se nuk është vetëm në Vlorë. Jo, në themë unë pa tjetër, e kuptova pyetjen. Atëherë, në vimësi të asaj që tha dhe zoti Hoxha, atëherë unë po ju them diçka shumë të qartë dhe shumë më pastër. Atëherë, ujësielësi ka prur një mendim, një relacion, një mendim për rritjen e çmimit pranë bashkisë Vlorë. Dhe ky mendim ose ky relacion ka kaluar në Komisionin e Shërbimeve. Dhe është rrëzuar me të gjitha votat e pozitës dhe të opozitës në Komisionin e Shërbimeve rritje çmimit. Dhe kemi ngulur këmbë. Atëherë nuk kanë pasur justifikime, pasi justifikimi ka qenë ne prodhojmë 23 milion metër kub dhe faturojmë 5. 40% janë humbje, 30% janë rrjedhje në rrjedhje në rrjedhje. Ky nuk është faji jon, ky nuk është faji qytetarëve. Qytetarët nuk mund të paguajnë lek për humbjet, për rrjedhjet dhe për arsyet e tjera. Të disa kategorive, se nuk janë qytetarët e thjeshtë që vjedhin, jo. Se qytetarin e thjeshtë e çon burg ti po. Si institucion. Patjetër. Atëherë çfarë kërkuam? Ne kërkuam që kjo ujë derdhet në det. Vlora asnjëherë nuk ka pasur problematika me prodhimin e ujit, ka pasur probleme menaxhimin e saj. Po të doni, po të shikojmë, atë nuk mundet që të derdhet të faturosh 25% të asaj që prodhon. Janë bërë dy tendera. Një tender është bërë në kryetarin e bashkisë të përparshmin, është bërë një investim 4 milion euro dhe nuk gjendet tubua, nuk janë dhënë tubot fare në shesh. Është në prokurori ky rast, është në spa ky rast. Është denoncuar. Atë nuk mundet qytetarët që qytetarët të paguajnë për keq menaxhim. Po vazhdojnë po kënë menaxhojnë. Unë bashkë me zotin Hoxha kemi që në shkorrik të vitit 2023 me konstituimin e këshillit të ri dhe kemi aty të këshilltar bashkia dhe në 6 muaj ne kemi bërë aqë shumë sa që nuk kanë bërë në 20 vjetë pra në asaj bashkije. Kemi kërkuar relacione, kemi kërkuar çdo gjë, kemi kërkuar rritjen e pagave të punojësve. Ne aty jemi si qytetarë të qytetit, ne aty nuk jemi të forcave politike. Sepse po të mendoni politikisht, atëherë do t'i linim që ata të gabonin dhe do t'i godisnim në këshill politikisht, do të bënim shohën ton të radhës. Por ne nuk mund të bëjmë show në kurisë të qytetarëve, ku çdo qytetar nesër i bie të paguaj 300, 400, 500 lekë të reja më shumë ujë. Por në qovë se do bëjnë investime, në qovë se do bjet ujë të jeti pishëm minimalisht, ose ujë të vi tre herë në ditë që gjë që u shpremtuar 24 orë që në kone shtim gjikës, që në kone vitin 2011 po u premtohet ujë 24 orë, kemi 20 vjetë, nuk mundemi të bëjmë të gjë. Atëherë në momentin që kjo në Komisionin e Shërbimeve rrësohet, ky mendim, atëherë Partia Socialiste, këshilltarët e Partisë Socialiste këtë mendim e kthyen në vendim dhe e prunë në Këshillin Bashkiak. Ju lutem, unë ju them si televizion, shikoni atë mbledhje ku është bërë për pjesën e ujit, ku është bërë në miratimi asaj për rritjen e tarifave të ujit. Do shikoni që debatet kanë qenë shumë të ashpra dhe qytetare nga të gjitha palat, madje edhe me humor.
Disa thoshin aty që e marrin ujin e depozitojnë, e bëjnë ujësjellsin kantin vere, e depozitojnë ujin, domethënë ca megalomanizma dhe egoizma në kurisë të qytetarëve që unë nuk arrita kuptoj. Neve na vëm qyteti, zonjë nderuar. Jo vetëm për pjesën e ujit. Sot që ne flasim, qytetarët e Vlorës e kanë të konsumueshëm pjetë ujë që vjen nga absolutisht jo. Absolutisht jo. Qytetari më i varfër i Vlorës i duhen 3 euro në ditë për familjen e tij që të ujin me bidona ta pi. 9000 lek në muaj do familja më e varfër të reja për të pirë ujë. Qytetarët e tjerë vënë mbushin tek Rapi, se kanë ngelur traditë në qytetin e Vlorës. E mbushin tek Rapi për të pirë ujë. Ujë edhe ujë që vjen nëpër qezma nuk vjen me atë tarifë që faturohet. Uji që vjen në qezma, vetëm në boljer, paguhet pompa për ta quan kat 5 për të ardhë poshtë, domethënë nuk ka atë posto. Qytetarët janë të rënduar me taksa dhe unë ju garantoj zonjë dhe juve dhe këdo që viti 2024 do jetë shumë i vështirë. Do jetë i vështirë edhe për turizmin. Mos shikojmë parametrat, nuk mund bëhet turizmi me 5 investime. Duhen shërbime. Investime mund i bësh pafund, por në qoftë se ti nuk i shërben këtyre investimeve, atëherë shumë shpejt ne do kemi atë krizë që e pati Greqia para 5 apo 7 vjetësh, do kemi bumin momental dhe do arrim në një gap pastaj derisa ne të stabilizojmë çmimet tona dhe të jemi konkurrues në tren. Folët pak më parë për taksa tjera që janë shtuar. E shtrojmë pak këto minuta që kemi dispozicion edhe në këtë aspekt. Çfarë po i rëndon? Jemi në dispozicionin tuaj. Para se të shkojmë këtu se çfarë po i rëndon qytetarët, se ngacmojnë këto depozitat. Ka patë që janë pas krave të mia, që janë edhe në Tiranë, janë edhe në qytetin e Vlorës. Por meqenëse atje u rrit tani, atje kemi problemin, atje u rrit uji. Atje do të paguajnë më shumë para qytetarët. Ka patë në i nisëm së fundmi për ti hequr, se këtu Tiranë është folur her pas here, ka patë u nisëma të palatet e vjetra, nuk janë hequr, janë gjitha në të lojmonyre, palatet e reja që dërtojnë janë të gjitha me atë depozitat në katet e nëndeshme që pas taj të generohet me generatore tjere tjere si që funksionojnë. Po atje, a keni kërkuar, ka patë në i nisëm gjatë këture videve që këto para që janë hedhur që ju thati janë dhe prokurori një herë, shtrohet rritë. Ka një diskutim në parim për të bërë këtë gjë, po jo të gjithë palatet kanë katet nëndeshme. Jo palatet e vjetra nuk kanë katet nëndeshme. Dhe kjo gjë mund të funksionoj, nuk mund të bëhet selektive. Nuk mundet aty ku kanë të heqin dhe aty ku kanë nuk të heqin. Ajo po u bëhu do bëhet totale. E vetëmja mënyrë për të hequr, depozita totalisht. Ujë 24 orë në rubinetë. E vetëmja është ujë 24 orë. Ato depozita, në qofë se uji nuk vinje se kator, nuk mund të hiqen. Sepse depozitat janë lartë, vetën me pomë dhe rënja është e lirë kur vim poshtë. Êshtë e pamundur për të heqër për ato palate që nuk kanë katet nëndeshme. Plus, edhe po të kenë katet nëndeshme, janë shumë pak palatet e reja që janë me parkim në tokë. Të gjithë palatet e tjera janë pa parkim në tokë dhe nuk kemi ku t'i vendosim, është e pamundur. Që e vetëmja mënyrë është të investohet që uji në Vlorë të manaxhohet mirë. Uj është 24 orë, 23 milion metrë kub prodhohet dhe faturojmë 5. 18 milion metrë kub vend në det. Është e pa mundur. Kesh managjimi t'il, nuk do më thënë, edhe të vësh një mësusis kulture, të vësh për ingjinerë ujësjellësi, do t'a bënde më mirë këtë punë. Se do thoshte ku atërojë që mos kishtë umbje. Ndoshta duke qenë pak edhe zotën Hoxha, përse nisët ju zotin Nika, për çështje kohe. Absolutisht. Çfarë realisht po rëndon? Edhe kush janë masat e tjera? Nëse sot ne ta paguajmë pra qytetarët e Florës, pa përfshi dhe veten aty, pavarësisht se jemi këtu në Tiranë, pra një qytetar ta paguaj më shtrenjt ujin e pishëm në faturë. Tjetër, çfarë politika është po ndjek bashkia që fat dhe ju pak më parë që po rëndohen xhepat e qytetarëve? Unë mund të them me bindje të plotë se të pakën kjo administrat, kjo kryetar bashkie, që nga dita e parë që kanë marrë detyrën, të gjitha projekt vendimet të cilat janë paraqitur pranë Këshillit Bashkiak të qytetit të Vlorës, janë projekt vendimet të cilat kërkojnë në gjitha rreshtat e tyre ngritje të tarifave dhe taksave. Ne pak kohë më parë, apo muaj më parë, kemi kaluar edhe paketën e re fiskale, të cilat të gjithë biznesin e qytetit të Vlorës e rëndon në fashën e 30-40% më shumë taksa dhe tarifa. Këtu flasë për hapësirat publike, për plazhet, për zënjen e, për taksën e ndikimit në infrastrukturë, e cila në tërësinë e saj ka pësuar një ndryshim nga 4 në 6, nga 6 në 8%. Po përveç kësaj, unë e kam
Unë kam thënë edhe në këshillin bashkia këtë, kësaj takse i shtohet edhe një taksë tjetër e cila është taksa e të pastreve, të cilët detyrimisht ndërtuesit, falë qeverisë Edi Ramës, tashmë do duhet që ta paguaj në arkat e bashkisë Vlorë. Dhe tashmë kjo taksë nuk është më as 4, as 6 dhe as 8. Të gjitha këto taksa kanë brënda dhe një 3% që detyrohen në automatikisht ndërtuesit, pra subjektet e ndërtimi në qytetin e Vlorës, që të paguajnë jo më 4, por 7%, jo më 6, por 9%, dhe jo më 8, por 11% taks totale sa i përket sa. Kjo qëfar ndodhë në këtë rast? Atëre kjo shkon të konsumatori finali, cili nuk do duhet më që të blej një apartament dhe nuk do të blej, do të më nuk ka shanse, në Vlorë kanë blitur çmime mara mëndë, se kjo falë edhe parave të pista që futen, që janë të pa kontroluara, blijen apartamente 100 metra katror në vlerën e 250-300.000 euro. Më thoni ju mua, një qiftiri apo një familje vogël qytetare me të ardhura modeste, po themi dy prindër mësues me dy fëmijë cili do duhet të shkollohen, a mund të blenë një apartament në vlerën e 300.000 euro apo 200.000 euro, kurse si jo. Unë do të thosha që kjo bashki, vetëm për qytetarët nuk është nderuar, kjo bashki, thash dhe një nga dita e parë që ka marrë të mandat, vetëm ka rënduar barën fiskale të biznesi dhe qytetarët vlonjat. Të paktën me 30-20%, por nuk është një rritje mbi të cilat kjo bashki ka kryer edhe konsultat publike. Bëjnë si kur bëjnë konsultat publike me një kategori të caktuar njerëzit të cilët janë mbështetës apo janë pjesë e administratës së bashkisë, dhe mbi bazën e kësaj janë kërkojnë pasaj të legjitimojnë me forcën kartonave, të cilët për të thënë të vërtetën dhe është për të ardhur keq, që kanë në numër të shtuar në këshillin bashkiak të qytetit Vlorës. Ata janë kthyer thjesht në disa karton mbajtës, të cilët sipas orientimit që marrin ditë më përpara paraqiten në këshillin bashkiak dhe vetëm votojnë çdo gjë që paraqitet në këtë këshill. Pra në këshillin bashkiak përpara kamerave këta zotrin votojnë. Kur ne, unë dhe zoti Nika, në përshkallët e ambienteve të këshillit bashkiak takohemi rëndom me këshilltarët socialistë, është për të ardhur keq që të gjithë ata thonë keni të drejtë, por ne nuk kemi çfarë bëjmë. Kjo nuk është shërben as qytetarëve dhe nuk ka të bëjë as me dinjitetin. Unë këtu kam kërkuar edhe përpara kamerave anëtarëve të këshillit bashkiak të Partisë Socialiste. Do duhet që të jetë në dinjitetin e tyre që të paktën atë që ata thonë jashtë kamerave, ta thonë edhe në mbledhjet e këshillit bashkiak. Unë dua të përmend edhe diçka, nëse do të mundoni. Nuk ka kushtet vendore, as kushtet qendror. Do të marr shumë pak kohë. Sa i përket ujësjellësit, shahu ujësjellës kanalizimeve, pak kohë më parë kjo ndërmarrje, siç tha zoti Nika, ka kaluar në varësi të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjetikës. Me një të rënë të lapsit, po kjo administratë, po ky këshill bashkiak, me forcën e kartonave, një kompani e cila, një shoqëri e cila ishte 100% pronë bashkisë Vlorë, 51% ja ka kaluar Ministrisë së Energjetikës, Infrastrukturës dhe Energjetikës. Pa pasur më parë një resht të shkruajtur se çfar këta marrin për sipër. Ta zotrin marrin për sipër, me që se do të marrin 51% të një shoqërie cila është 100% kapital i bashkisë Vlorë, pra i qytetarve të Vlorës. Erdi Ministria Infrastrukturës, bëri një paraqitje që ka kosto të shtuara, për shkak të kostove kjo do të bashkohet në tre shahu i sjellës të tjera, Selenica dhe Himara, por nuk na tha se çfarë do të investohet në Vlorë, meqense ju pyetët që mbari çfarë investimesh janë bërë. Pra, meqense këta zotrin marrin përsipër që të marrin 51% të aksioneve, çfarë investimesh do të ketë qytetarët dhe qyteti i Vlorës lidhur me furnizimin me ujë të pishëm? Edhe një gjë tjetër të vogël që dua ta përmend, në buxhetin faktik të cilin e kanë paraqitur po prapë në këshillin bashkiak, midis rreshtave ishi përpjekur të fshini një shumë prej 1.3 milion eurosh, e cila nga shahu i sjellës i Vlorë dhe administratorët të cilët kanë qenë, nuk e di se cili, sepse kjo është një punë që i takon prokurorisë, ne vetëm e kemi konstatuar që është një shumë prej 1.3 milion eurosh, e cila ka avulluar, renderuar. Është në këtë rast, për të bërë dhe një sqarim, meqense mund të ketë njerëz që mund të jetë i paqartë ose qytetarë të cilët thonë çfarë thotë ky zotëria, kjo shumë prej 1.3 milion eurosh është mbledhur nga shahu i sjellës i Vlorë si agent tatimor në favor të bashkisë. Pra, sepse në faturën e ujit mblidhet edhe gjelbërimi, pastrimi e të tjera e të tjera. 1.3 milion euro, të cilat do duhet që shahu i sjellës i Vlorë si agent tatimor, ti dërdhën arkat e bashkisë Vlorë, janë zhdukur. Dhe nuk ka asnjë përgjegjës, dhe nuk ka asnjë hetim deri tani, dhe nuk kanë nxjerr asnjë konkluzion se ku kanë shkuar këto para. Vetëm se në buxhetin e miratuar po prapë me forcat e kartonit të Partisë Socialiste, është thënë që këto janë borxhi bashkia do t'ua marrë të tretëve.
Pra 1.3 milion euro, edhe njëherë e theksoj, se nuk është një shifër e vogël, sepse ky është dhe buxheti që administron Bashkia Vlorë, është gati 1/20 e buxhetit ka avulluar dhe nuk kemi asnjë përgjegjës lidhur me këtë fenomen. Pra, 420 punonjës, 1.3 milion euro zhduken, ashtu si thash zoti Nika, investimi që do duhet të ishte aty dhe nuk gjendet tubo, atëherë më thoni ju mua se çfarë përfitojnë qytetarët në fund. Po. Dhe a mund shtoj edhe diçka? Po, patjetër, patjetër, lutem, se ju në fakt e sollët në vëmendje, për shkak të balancimit minutave, po ju e sollët si shqetësim, që futo gjithë ato komponentë që nuk e bën vetëm me ujin, po. Në drejtën, un jam shumë i shqetësuar sepse un me profesion jam dhe financiar dhe i shikoj gjërat pak më me detaje. Paketa fiskale që u miratua në fillim të dhjetorit në Bashkinë e Vlorës ishte e para paketë fiskale pas 11 vitesh. Bashkia e Vlorës ka funksionuar pa paketë fiskale 11 vjet që është e pamundur. Dhe në paketën tjetër, paketën si sollën fiskale, rritën 37% tarifat vendore dhe 25 deri në 30% hapësirat e plazhit dhe hapësirat publike. Do të thotë që çi prej këtij viti, përveç ujit, rriten edhe këto me 37 dhe 25%. Dhe çfarë do bëjnë ato biznese dhe ato qytetar? Biznese të pak do rrisin çmimet, po nëse bizneset rrisin çmimet, atëherë pushuesi pse duhet vinë në Vlorë, vetëm në Majorka? Se duhet vim lorë, vete në Nisë, vete në vëndet tjera, ne duhet jemi atraktiv me pushusit, sepse ne për të presupozojemi që jemi dhe një vënd low cost, përve se jemi një vënd i bukur. Kjo është ideja. Që që gjdo gjë është rritur jashtë masës shumë, dhe neve jemi aty për qytetarët, nuk jemi aty politikisht, deri tani nuk kemi qenë politikisht. Kemi qenë vetëm për qytetarët. Të bërë dhe një shembull tjetër. Kemi ngritur zërin që të rriten pagat e atyre punojnësve në bashki të cilët me të vërtet punojnë. Tu them një paralelizëm çfarë ndodh atje. Një aktor i teatrit Petro Marko merr 47.000 lek bruto. Një elektricist i NSHP-s që hipën në shtyll dhe merret me punë elektrike merr 47.000 lek bruto. Një pastruse një kopshti merr 47.000 lek bruto. A ju duket normale që mos ketë diferencime pagash? A ju duket normale këto paga? Në momentin që ne ngritëm zërin, ata evotuan kundër. Arritëm në një pikë që u tham që ju jeni sadista, ju nuk doni rroga për veten tuaj. Ne nuk po kërkojmë një gjë tjetër, ne po kërkojmë rroga për veten tuaj. Ju s'doni, ikni, mbaroni, s'doni, nuk e di. Të unë jam dakord që ata të kontroj partia, por në darkë do të çojnë bukën në shtëpitë tyre. Një mijë 471 punonjës paguan Bashkia Vlorë. 400 punonjës janë brenda asaj bashkie, 4 milion euro shpenzime për pagat. Shpenzimet e pagave zën 46.2% të shpenzimeve, anormale. Anormale. Të investojnë, jam dakord të investojnë, jemi dakord të rriten pagat, por me kaq shumë shpenzime dhe me kaq shumë kosto, bashkia duhet jetë më eficiente në favor të qytetarëve. Dhe unë mendoj që deri tani gjërat nuk janë duke ecur në rrugën e duhur. Ata kanë fatin që në një të këshill bashkiak nga forcat opozitare ka njerëzit më me eksperiencë në qytet. Ka njerëzit më me eksperiencë dhe ka njerëzit pavarësisht nga gjitha forcat opozitare, i kanë nga biznesi, njerëz që kanë krijuar backgroundin e tyre për te politikës. Dhe duhet jemi ndihmë për këtë gjë. Na ndodhi dhe me paketën fiskale, e rrëzuam 3-2 në këshill, nga që nuk ishin ardhur, se ata janë dash arroganca, nuk vinë edhe në komisione. E rrëzuam dhe e futëm prapë. E futëm prapë me dëshirën e tyre. Të gjitha që vendimet që merren, të gjitha rrikjet që bëhen vetëm me një emër. Partia Socialiste e Shqipërisë, këshilltarët e Partisë Socialiste u rrisin taksa qytetarëve. Të gjithë ne kemi qenë gjithmonë kundër çfarë ndodhi vendimi për rritjen e taksave. Taksat e ulta sjellin të ardhmen. Po, që ta mbyllin, po. Se asu nuk e kisha parashikuar realisht që do dilnim, për çështjen e ujësisë do dilnim kaq probleme të tjera. Nuk kisha përgatitur për minutash, por kjo do thotë që sot jemi sërish, ëh. Kryqe, po. Gati jemi, ne në opozitë jemi, kështu që këtë gjë bëjmë më mirë. Po. Tani e thënë kështu minësisht edhe në opozitë, po duan dhe njerëz përgatitur. Unë po them që se kishim pritur kështu, po vërtet kësaj. Ne misisht të ftojmë që në qoftë se do gjesh 2 apo 3 nga ata zotrinë që janë atje 33 që mund të japin argumenta më bindës nga ato që ne dhamë, apo të japin kundër argument për të rrëzuar ato se çka ne thamë. Jemi shumë të hapur, bile se edhe në një debat televiziv aty tek juve jemi të gatshëm që të vim edhe të përballemi me këta zotrinë. Për të shkuar diçka edhe tek ajo që tha zoti Nika, është shumë e vërtetë. Shiko, 1.471 punonjës sot paguen në Bashkinë Vlorë. Është një numër jashtëzakonisht i madh, i cili, siç tha zoti Nika, merr gati 40% të buxhetit nga të ardhurat e veta të bashkisë.
Përveç kësaj, të gjitha kostot, shpenzimet operative, numri total i punonjësve, rritet muaj për muaj. Ne nga dita që kemi bërë konstituimin e këshillit, deri sot janë shtuar 70 veta. Shtohet çdo një apo dy mbledhje, vin një projekt vendim për të shtuar disa punonjës, diku te ndërmarrja e shërbimeve publike, diku te ushqyerjet, diku në aparatin e bashkisë. Për të thënë diçka që është edhe sot po kalojmë në sistemin e një bashkie të madhe siç është Tirana. Aktualisht administrata e bashkisë në buxhetin e fund vitit ka sjell edhe strukturën normalisht. Ka vënë 3 drejtorë përgjithshëm të cilët do marrin rroga nga 1 milion e kusur, pa asnjë kuptim. Ka 7 këshilltar, kryetari bashkisë Vlorë, unë nuk e kuptoj për çfarë do ta këshilloj, ku ndërkohë ke drejtorët specifik apo drejtorët e institucioneve në varësi, të cilët japin llogari. Përpos kësaja, ky zotria ka arritur shpenzimet operative të aparatit të bashkisë me 300 milion lekë. Shpenzimet për pastrimin e qytetit, edhe kjo është diçka që dua ta them, është shumë e rëndësishme. Shpenzimet për pastrimin e qytetit janë rritur me 1.7 milion euro nga viti i kaluar. Ndërkohë, një njësi administrative merr 300 milion lek dhe një njësi administrative që ka pothuajse të njëjtin sipërfaqe, pothuajse të njëjtën distancë nga qyteti i Vlorës, merr 4 milion lek të vjetra. Përveç kësaj, shtuar kësaj, se këto dua t'i them për të kuptuar që çfarë kaosi ka projekt buxheti i bashkisë, çfarë amatorizmi në planifikim, për mos të folur pastaj në diletantizëm në realizimin e të ardhurave, të cilat janë gjithmonë në fashën e 67%. Unë dua të them edhe diçka te kjo pjesë e pastrimit, me zotin Nika e kemi ngritur. Kësa here, bashkia Vlorë në projekt buxhetin e vitit që sa po miratuam, do të çojë 1.3 milion euro të tjera për landfillin e Vlorës, i cili nuk ka punuar dhe nuk punon për asnjë ditë vetme. Paguan 40 veta nga drejtori e me radhë të tjerët dhe për post të tjerash është një investim i cili është nën sekuestro nga prokuroria e posaçme, sepse investitor është Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Pra, janë po prapë të njëjtët personazhe që kanë grabitur lekët, edhe ato të KFV-s, edhe ato të buxhetit të shtetit. Dhe në ndërkohë landfilli i qytetit Vlorës nuk punon dhe ndërkohë shkojnë 1.3 milion euro po prapë për ta njerëz të cilët janë në arrati. Do të jemi sërish së bashku për këto dhe tjera problematika, për sot faleminderit. Faleminderit juve. Ditën e mbarë.